Mbrama zonja zotrinjë me Klik Plus ton televizion 21. Sonte jemi bashk për herë parë me ministrin Nazir Aliu të Informatikës dhe Administratës Publike. Faleminderit shumë zotëri Aliu, zotëri ministër. Faleminderit shumë zotëri Aliu, faleminderit për ftesën. Nuk jemi kushere, nuk jemi kushere dhe pse të njëjtim bjanë. Ama mirë në qeveri, në pushtet anë opozitë. Dëgjoni, varet kush janë, kush është kënd vëshrimi dhe si e shikni. Në opozitë është ma letë pasi që e ke një proces, një qëllim, të analizosh proceset qeveritare dhe të kritikosh. Dhe ty është në qeveri. Dhe duke qenë në qeveri, ke dhe një obligim tjetër, për shkak se ne si Aliancë për Shqiptarët, duke qenë opozitar të mirë, dinim të kritikom dhe të mapojmë proceset negative në shoqëri. Dhe atë e bëm mirë, realisht, si opozitar e bëm mirë. Tani, bara ishte shumë e madhe, sidomos për ministrit, për këto tre ministri që ne i morëm, që të tregojmë që ne nga opozita, në opozit, dim edhe këtu të bëjmë mirë. Thjesht tani këtu ma nuk është kritika, po është puna. Do në realizimi i proceseve në të cilën ti ke kritikuar dheri dje, tani të disht të ti procesosh. Kështu që ne jemi gati 7 muaj e diçka në qeveri. Letë shohim feedbacku nga qytetarët, besoj që dheri tani në Ministrinë për Shoqëri, Informatike dhe Administratë, kemi bërë shumë punë që disa nga ato tani ma veç implementojnë dhe të tjera do të implementojnë në të ardhme. Për 7 muaj, Ministri Aliu na thotë që me qka mund të lavdrohet? Po e bëjmë kështu pa te klepë, zëtëri Ministri. Tani, fjallë e lavdrim... Kërë të lavdrohet se kom për të keqë, kom për të kemi po këto punë. Punë të sukseshme. Thjesht në këte ministri, kush është Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administratë? Janë tri shtylla shumë të rëndësishme për shtetin, si në aspekt të demokracisë, ashtu në aspekt të transparencës dhe mirëqenjës. Pse e them këte? Pasi që shtylla e parë është infrastruktura dhe IKT-ja në shtetë, pra duke digitalizuar proceset, ti bën transparencë më të madhe, bën sisteme, shërbime në kohë reale dhe kështu me ratë. Ma pak umbje ku. Shtylla e dytë është administrata publike, ju e dini me shumë probleme, me shumë sfida të mëdhaja në administratë publike. Me numër shumë të madhe. Me numër të madhe, nuk isha thënë shumë të madhe, dhe kemi komparacione. Dhe shtylla e tretë është mediat. Pra janë tri shtylla të cilët në vetë vete janë shumë, do me thënëse, në gjdo aspekt, edhe kemi bërë punë në se cilën për e atyre, disa për e atyre kanë qenë punë të cilët i kemi vazhdua, dhe të tjera janë punë të cilët janë filluar nga fillimi. Unë do të filloj nga shtylla e tretë, thjesht shkurt, për pas të mund të hymë në detaje, në vazhmëri nga interesi që keni. Po pasi kemi shumë teme që në hapë, këto detë edhe muajtë fundet, edhe me shumë dashamirësi për presë mi formi. Në temën e medjave, e dini që ligji për media punojë disa vite, dhe në momentin e parë që unë analizova, skenova situatën në ministri dhe të shohë kush janë proceset që janë aktiv dhe kush janë proceset të cilët aspak nuk janë aktivizuar, nuk janë në fazën e lëvizjes, pashtë që kuj ligjë është ligjë që i cili 3 vite e diçka qëndronë aty dhe pyetja e parë nga departamenti i medjave, më thanë, ministër, këte le në fund të usa aspak mos e banë, se është fundi i mandatit dhe shumë ligjë senzitiv. Në natyru nuk jam ashtu, thjesht në natyru, kur ti merë një pozicion, duhet të balafaqosh me të mirën dhe me të keqen, kështu që filova me ligjin, filova njërë të edukojmë unë dhe të tjerët rethmeje, që të shohim ku kanë ngecur dhe pse kanë ngecur, dhe hapëm sistemin, bëm një pun, le themi, me të gjithë stakeholderat, bëm takime dhe pan kush janë problemet dhe sfidat në të cilën ligji ka, dhe sot me kënaqësi them që fazën e partë të ligjit e kaluam, faza e dytë tani ma është në qeveri dhe besojmë për shumë shpejt do tjetë edhe më duket në dyshin ka mbledhjet në parlament, besoj që atër do të kalon edhe ajo, dhe faza e tretë është faza që do të lithë edhe pjesën tjetër të medjave, e dini ju, kemi media tradicionale, ta që kemi mediat të cilët janë online, edhe ato mediat e shtypura, kështu që të gjitha do të hynë në këte liqe, dhe ne jemi hapasapi duke punuar dhe duke i realizuar, le themi, kërkesat e të gjithë stakeholderave në përputhshmëri me direktivat evropiane dhe me proceset në të cilën Europa i zgjidh këto probleme. Në shtyllën e dytë në administratën publike janë disa ligje të cilët janë shumë të rëndësishme për optimizimi dhe organizimin e administratës publike, po gjithsesi si shqiptar janë të rëndësishme dhe për neve në këndvështim tjetër në aspektin e optimizimit dhe sistematizimit
të vendeve të punës dhe të organeve administrative. Drejtuese, avancimit të tyre. Dhe këtu i kemi tani momentalisht 4 ligje aktive, të cilët 3 për e tyre janë komplet mbaruara, tash janë në procedurë qeveritare për të kaluar, dhe i 4-ti ende është duke u punuar. I 4-ti është për ligje për Akademinë e Administratës, ku do të bënë trajnime në administratën publike. Dhe në shtyllën e parë, shtylla e cila është, le të themi, më e lehtë për mua, pasi që vinë nga sektori i IKT-s, pam situatën e cila ishte një situatë kaotike në aspektin e digitalizimit në Maqedoni. Ne po të kthehemi në histori, nuk kemi qenë edhe aq keq në aspektin e digitalizimit. Sot derisa flasim, jemi shteti i cili është më pak i digitalizuar. Ja le të marrim Kosova tani më ka shërbime shumë më digitalizuara dhe se Maqedonia. Dhe analizën kur e bëm, dole që në nivel të institucioneve kemi neve digitalizim dhe proceset automatizuara, por kur e she në nivel qytetror, këto interoperabiliteti është shumë i ullët dhe në fund të ditës qytetari nuk ka shërbime digitale. Kështu që në këte fush bëm dy ligje, ligjen për Agjencinë për Digitalizim të Shtetit, bashkë me një roadmap për digitalizimin e shtetit deri në 2030-ën, dhe ligji për cyber security, i cili lidhet shkon bashkë me digitalizimin, sa më shumë online, të digitalizuar, aq më shumë do të jemi edhe të kujdesshëm në aspektin e penetrimit kibernetik. Kështu që në përgjithësi këto janë ato punë të cilët i kemi punuar deri tani dhe disa prej atyre janë në fazën e fundit. Ajo për të cilin opinioni ka folur dhe vazhdo me folur është nivelizimi pagave, rritja e pagave në njërën administrat, në njërën ministri, e jo reflektimi saj në nivel tjetër. Që na thot ministri për këto punë? A mundet së cili minister, për shemë, mi arri pagat stafit apo personele që punon në atë vend, në atë ministri, e tjetër minister së mundet, qysh është puna? Pra, puna e pagave është një kaos i vërtet në shtetë, pasi që çdo institucion, ju mos i meni veç ministrit, ju përmendet një prej ministrive e cila është Ministria për Financa, që ka 30% të pagave më të lartë se sa ministrit të tjera, edhe thjesht në aspekt administrativ nuk duket edhe bukur. Ti ke një person i cili punon në një ministri, me një portfolio të punës e një person tjetër. Na mundemi me thomë që nuk duket bukur, që nuk jemi një institucion. Po pse bëni juve? Pra këtu është mungesa një ligji për rrogat, ne punojmë në këte, thjesht është në ministrin tonë, është një ligji cili është goxha i rënd për të implementuar, pasi që është krijon kornizat ligjore për krijimin e pagave në nivel të shtetit, duke marë portfolion dhe profilin e të punësuarit në nivellet të ndryshme. Dhe këtu ne tash do të besoj që do të arrim të krijojmë një struktur unike, ku do të definojmë ligjin pagën maksimal më të lartë dhe pagën më të vogën. Kush do egzoj, kryeministri apo presidenti? Dhe pastaj në bas të indikatorve që do të definohen në çdo profil të punësuarit në administratën shtetërorë, do të definohet pastaj në bas të formules edhe rroga. Kështu që do të kemi rrogat, le themi, të optimizuara dhe të nivelizuara në nivel horizontal dhe vertikal në shtetë, dhe besoj kjo është zgjidhja e vetme. Tani për tani ne kemi ligje të ndryshme dhe institucione të ndryshme që krijojnë formula të ndryshme për gjenerimin e pagave dhe kemi një kaos ku përmendet dhe një. Ma shpjegoni çaj bie kjo. Kur i them ma shpjegoni, doni me kuptu që të gjithë që na shohin, jo të gjithë jemi specialist ose janë specialist të fushës se si funksionon një administratë mirëfillit dhe se si është e mundur që në një shtet mundet se cili ministër për shembull me arrit stafit të vet pagën. Dhe pse u shkaktu gjithë kjo kaos, pse keni gjithë këtë kaos kështu? A ka bo dikush me qëllim, a ka bo dikush pa qëllim? Kuptoni, kjo është ajo sepse gjithë jemi dëshmitar 20 vite funën nga 2000 e këtej, se qa është administrata, qa fuqi e ka administrata? Në fakt, keni dy lojtë e institucionve që kryon me ligjet të ndryshme. Janë institucione që janë kryuar me ligjin për administratë publike, dhe institucionet të tjera që janë kryuar me ligjet të posaqme. Tani nga ana tjetër, ju keni një struktur organizative, si në aspekt administrativ, ashtu edhe në aspekt të rrogave, që i tangon një ligj, dhe struktur organizative tjetër e cila punon dhe menaxhohet me ligjet e tjera. Dhe këto institucione, këtu hyn drejtoritë të ndryshme, agjensitë të ndryshme, këto kryojnë ligje, thjesht kryojnë rrogat në bas të ligje që janë kryuar si institucione. Dhe kjo është me ligj, ato nuk dalin jashtë ligjit.
Tani, në aspekt të ministrive, jo që të gjithë ministrit kanë rrogat të ndryshme, këtu është vetëm Ministria për Financa e cila ka 30% rrogat të larta, me një liq i posaçëm, nuk kam shumë informata pasi që është liq i cili i tangon këtë ministri dhe është buron nga kjo ministri, që lidhet me financimin e institucioneve, por gjithsesi ne tash do të realisht është problem dhe do duhet të bëjmë nivelizimin horizontal dhe vertikal. Pasi që tash edhe mobiliteti nga një institucion në tjetrën është ma problematik. A është luftë e humbur kjo? Që në fillim nivelizimi pagave dhe nxjerrja në ligje cili i rregullon të gjitha kjo. Po pse kështu për të kuptuar, ka qenë ndonjëherë për shembull një mjet politik për të arritur ose për të përmbushur premtimet e tyre XY partisë për punësime? Në princip nuk besoj në lufta të humbura, pasi që duhet të shkosh deri në fund edhe pastaj të thuash e kam humbur luftën. Ne ndemi në fazën e parë që ne do të mundohemi që ky ligj të bëhet realitet. Edhe njëherë theksoj është ligji jashtëzakonisht i rëndësishëm, është voluminos, është ligj i cili edhe shtetet shumë të zhvilluara kanë probleme dhe ende optimizojnë dhe menaxhojnë me procese të cilët nuk ju funksionojnë, pastaj editojnë dhe kështu me radhë. Por gjithsesi kemi ekspert nga jashtë dhe nga brenda dhe ne punojmë. Draftin e parë të këtij ligji e kemi. Tani jemi një grup punues 5 koleg ministra që analizojnë proceset brenda dhe si do të bëhet nivelizimi. Besoj që për një kohë të shkurtë do të dalim me draftin e parë për të komunikuar me publikun dhe të shohim pastaj të marrim feedback-un për të reagimet. Realisht ne duhet ta bëjmë këtë lloj nivelizimi pasi që thjesht do të vazhdon ky kaos i institucioneve shtetërore ku një person i cili punon një punë vlerësohet më pak se sa tjetri në institucionin tjetër. Po ti shit në opozit, do të ishte problem më i madh kjo çështja që Ministria Financave i rrit pagat 30% ndërse të tjerët se bëjnë atë punë. Dëgjoni. Shumë i cish pyetës. Kuptoni se neve nga jashtë kur e shohim edhe heshtjen e partnerëve të branshëm se përse bëhet kjo dhe përse nuk e ngrenë zërin si për para. Kuptoni se gjithmonë çështja tek qëndrimi, ju e thati ishim në opozitë, mjaft shumë mirë keni menaxhuar pajtomë ju, gjithmonë sepse tendenca është për të përfshirë në pushtet dhe është shumë legjitime. Tash, kur e sheni këto që dikush qysh reflekton tek juve, tek aktivistët, se kjo është ajo që ton kohën po e merrni si mas referimi. Tani, unë e ceka në fillim, po të jesh në opozit, ke një foltore në të cilën do të kritikosh proceset po, që gjenerohen në qeveri. Po. Sot, nga ky këndvështrim, si ministër në Shoqëri Informatike dhe Administrat, unë kam marur për barë që të bëjmë liqë edhe të bëjmë normalizimin e rogave. Pra, e të mos e lejojmë këtë për sërit. Tani, kjo është proces i cili ti duhet të luftosh për brenda e jo të kritikosh në mediume. Thjesht, ne tash duhet të jemi edhe të sinqerë dhe transparent me qytetarët të informojmë se si është gjendja. Megjithatë, nuk duhet të ngelim veç këtu, duhet të punojmë dhe të shohim të gjejmë një zgjidhje e cila do të jetë realisht zgjidhje për gjithë sektorin publik. Juve rolin tuaj në qeveri e shehni nga cili këndvështrim, zotëri ministër? Tani, Alianca për Shqiptarët erdhi në qeveri në, le të themi, në vitin e fundit, ku edhe buxheti i institucioneve kishte kaluar dhe tani ti vjen me një struktur aktive që ti e ke në ministri, dhe pastaj viti i ardhshëm është vit zgjedhor i cili është përsëri problematik dhe vjen nga një pozitë e cila realisht kemi bërë opozitën dhe kemi notuar, kemi bërë një matricë çka bën e çka s'bën. Edhe besoni që është bara trefish më e madhe se sa po të hysh në fillim të mandatit ose po të hysh nga një pozitë që do të kesh 4 vite mandate dhe do të bësh ndryshime në këtë pjesë. Pishman? Dhe kjo jo, pishman jo, vetëm që është dashë të punohet ndoshta 3 herë më shumë se sa po të kesh një mandat 4 vjeçar dhe të jesh vigjilent në çdo hap në të cilën e bën. Që nga ky këndvështrim, duke i bërë gjithë këto punë, sot po të më pyetni a jeni bërë pishmen, them jo, për shkak se nga ky këndvështrim neve mundohemi dhe ja disa prej zgjidhjeve që kemi bërë, ne mburemi,
për shkak se kanë ka është dashur pritet vite me radhë, ne për 7 muaj i kemi bër. Kështu që besoj që tani ma votuesit ton si votues opozitar, ato na dinin neve se si jemi në opozit. Tani përveç këtyre votuesve dhe të tjerëve ju informojmë dhe i me punë bëjmë transparent edhe bëjmë menaxhim ndryshe me institucionet ku jemi. Sot me mburje them që ministrit që menaxhojnë dhe drejtorit nga Alianca për Shqiptarët besoni që bëjnë diferencë, edhe brenda edhe jashtë. Juve mendoni që bëdë jo kanceri shushisë? Pe bi shumë traqë. Tani, unë nuk jam mjek. Kryetari, zëtritarë. Unë e di që kanceri dëmton organet dhe fiziologjinë e trupit. Ju një politikani, një ministrë. Nga ana tjetër, janë aspekt teknologjik. Ju them që unë dhe ti, ja, ju keni një kompjuter, për parë unë kam një tablet, kemi edhe smartfona. E çdo sistemi cili është si ai sistem operativ edhe ai aplikativ, edhe pse janë shumë të sofistikuar, ato kërkojnë upgrade dhe update. Do në kërkojnë upgrade për ndryshimet mëdhaja dhe update për ndryshimet të vogla. Kështu që besoj që për të mirën e partive është që të dalin në opozit dhe të bajnë update-in e tyre. Update-in në sistemet kompjuterike bëhet për tri arsye. Do në arsye e parë është të gjesh hendeku nga bimet që i ke brenda ato bugs. Arsyeja e dytë është funksionalitetin ta optimizosh dhe ta rrisish më shumë, dhe arsyeja e tretë është të bësh funksione të reja dhe të japish diçka ndryshe. Kjo bëhet vetëm në opozit. Kushdo parti të jetë 20 vjet të jesh në opozit, nënkupton që nuk ke bërë as update as upgrade brenda, kështu që besoj që është shëndosh dhe mirë të shkohet në opozit dhe të optimizojnë proceset. Kjo është thjesht shëndoshe për qytetarin. Po, shkurt dëgjova më shumë vëmendje se keni bota e juaj e teknologjisë informative është e jashtëzakonshme. Kuptoni edhe pak njerëz mundemi me e kap, mundemi për shkak mua me e kap. Kam shumë miq që në fushës tuaj, po ju tham shkurt që të ma përkthem as shqip, sepse nuk është bota jonë. A është kancer BDI-a shoqërisë? A nuk është? Tani shumë e thjeshtë është kjo. Ju pi thoni me shkuën opozit, po s'po thoni e sheni si kështu. Pra, kujtani zoti Taravarja tha, te kolegët e mi në Euronews. Unë kancerin e përktheva në upgrade dhe update që është e njëjta. Po, atë po thonë, mos jeni andaj. Thjesht çdo përsëri do të kthehen këtu, do për shfryzuesin e fundit, ti po mos po nuk bëre një upgrade ose update të sistemit, ai do të virusohet, do të jetë lehtë i penetrueshëm nga proceset e jashtme, edhe për qytetarin tonë. Një shoqëri në të cilën ka 20 vjet një parti politike në pushtet nuk është e shëndosh, thjesht. Është jo normale kush e di sa të jetë procesi nga fillimi mirë i setuar, do duhet të rifreskohet. Si ku ishit edhe ju gazetarë në këtë pozicion, për t'ju pyetë se tani jeni pjesë e një partneritete me BDI-n në qeveri. Kolegët tuaj të deri djeshëm në opozitë thonë që juve ja zgjatët jetën qeverisë dhe BDI-së në këtë qeveri. Tani ju sonte po më thoni upgrade, update, nuk ka, duhet me shku në opozitë. Për me shku në opozitë, dikush duhet me bë marrëveshje pa BDI-n. Po ju bëtë që me BDI-n t'jeni bashkë qeveri. Korrigjoni nëse ka bova dhe që tu. Tani kështu, të qenurit në qeveri, ishin dy rrugë që u vendosë që t'jemi pjesë e qeverisë. E para ishte që t'japim jetë dhe mundësi proceseve, integrimeve europiane. Kështu që ishte domosdoshme në periudhë ku nuk dihej shteti nga shkon. Dhe ishte shumë e rrezikshme. Dhe dyta shumë e rëndësishme, për mua edhe më e rëndësishme, është përveç atë që e përmenda, përveç që të informosh qytetarin se çka nuk bën, ajë të shojmë, të themi qytetarit se mundemi edhe ndryshe të zgjedhim këto probleme. Shapo, frangisht. Besoj që këte kemi bërë. Shumë e qatë, shumë e qatë. Kjo që ne nuk hymë që të jasgjasim jetën, do një partije politike, por hymë thjesht për shkak se ne menduam si parti politike jashtë të gjithë kritereve që rreziqeve që i morëm tek qytetarit dhe tek votuesi që të hysh në qeveri në vitin e fundit dhe të rizikosh kaq shumë, thjesht nuk besoj që do ta kishe bërë ndonjë parti tjetër. Për dy arsye bëm këtë. Arsyeja e parë ishte uafash për euron të integrimet. Arsyeja e dytë ishim shumë të sigurt që ne do të bëjmë diferencën edhe brenda. Kur do të ulemi në tavolinë unë dhe ju, atëherë ma nuk ka muhabet shumë, ka punë. Do të tregojmë unë dhe ti se si punojmë dhe çka bëjmë. Ne bëm diferencën në aspektin e menaxhimit të institucioneve, transparencës që e bëm me qytetarët, jo më lartë se sa para 4-5 ditëve unë bëra një analist të brendshme në ministrin tonë, që doli që thjesht 18
projekte që i morëm neve kështu, thjesht random i zgjodhëm, doli që 11 nga ato projekte menaxhimi nga fillimi që është bërë nga hapja e tenderimit deri në nënshkrimin e kontratës, është veç një kompani, është vlera e njëjtë në cilën është paraparë dhe është nënshkruar, katër prej atyre janë veç me dy kompani, veç një tenderim është me tri kompani brenda. Pra ne nuk i frigohemi asnjë procesi që të bëjmë transparencën përpara qytetarëve dhe të themi që ky lloj menaxhimi me institucionet duhet të merr fund. Dhe këtë bëjnë edhe kolegët e mi në ministri tjera dhe unë në ministrin ton. Pra kjo ishte apo kolegët të tjerë edhe të LSDM-s dhe të BDI-s. Unë flas për Ashën. Etash. Ju pyesun ju për kolegët e ju ministrat BDI-s. Çe keni punë, çe keni punë të LSDM-s? Ne kemi punë shumë korrekte, edhe me LSDM, edhe me BDI. A u thoni në rsy jeni kancer? Thjesht nuk ne bëjmë politikat ditore që ballafaqohemi secili me atë çfarë halle kemi në ministrit tona dhe si ti zgjidhem. Këtu normal her pas here ka edhe këndvështrime të ndryshme që duhet ta bindish njëri tjetrin të bindemi pse ky proces apo ky liç duhet të shkon kështu apo jo. Thjesht aty ku ne jemi të 100% të sigurt se ky proces duhet të kalon kështu, nuk lishojmë pe. Në momente të ndryshme ka momente ku edhe duhet të reflektosh, po gjithashtu kjo ndodhen njëjtë edhe në palën tjetër. Kjo kemi... A u a thoni në rësy, jeni kancer ju BDI-ja? Besoj që se i cili jemi të vetëdijshëm kush jemi dhe qka jemi. A mua u a thoni në rësy, ka dalim nga jo, që pjo përse jemi të vetëdijshëm, po, pajto una, shumë e përgjithshme, po, a u a thoni, se në për televizioni po a thoni? Unë thasht dhe duhet të bëjt upgrade dhe update. Unë personalisht për veti nuk më ka... A dhe kjo është update dhe upgrade i politik bërjes, nëse ju atë një nësik. Pa, pa, pa. Për upgrade dhe update e kam thënë që është mirë të bëhet edhe është shëndosh si për shoqërinë, ashtu edhe për sistemi politik. E qysh duhet me kuptu që po folni edhe si opozitar, me porosi që po i qoni në studio televizive, se partneri juaj maj madhë në qeveri, është kanceri shoqërisë, kur pyte një për listat për bashkë ta, eventuale, se janë eventuale, sepse diskutimet për zgjede, formalisht, endës kanë fillë, formalisht, gjithë formalisht. Tani, unë si ministrë në Shoqëri Informatike dhe Administrat, nuk jam në procese për të analizuar qka në të ardhmen, diri tani ende nuk është biseduar asë në parti kjo temë, kështu tani për tani janë thashe theme të cilat thjesht dëgjohen... Kryetari, zotë Taravari, tha perceptimi im personal është se? Kryetari është. Po? Me perceptim foli publikisht. Po, mire, me perceptim personal tha që... Mosh kryetari, që në foli me perceptim kryetari? Qytetari është më shumë opozitar dhe kërkon që të shkojmë vetë në zgjedhje parlamentare. Kështu që besoj që kjo duhet të analizohet. Ne kemi edhe një software në të cilën komunikojmë interaktivitet, kemi edhe me votuesin edhe me qytetarët, planifikojmë në të ardhmen që të bëjmë pyetje të tilla dhe të shohim feedback-un nga qytetarët. Gjithsesi në fund të ditës në parti duhet të vendoset kush është procesi për në të ardhmen. Po fol në një zërin parti për këtë temë. Shumë pikësisht kjo po. Dëgjoni se janë tema të cilat janë ezauruar në opinion dhe tani diskutimi jashtë opinionit është në parti, besoj. Besoj shumë. E bukra e Aleancës për Shqiptarët është që ne flasim shumë hapur dhe pandorza, edhe në mediume, edhe në parti brenda, edhe kur jemi në kafe, kështu që po, flasim zëshëm edhe se cilin nga ne japim mendimin ton, pavarësisht që ndonjëherë nuk dakordohemi brenda, po gjithsesi të zëshëm jemi edhe analizojmë të gjithë proceset, qka është pozitive dhe negative. E juve, për juve, listat përbashkët e pozitive e negative? Personalisht për mua. Ju jeni zë në Aleancën për Shqiptarët edhe ju, e keni zë në ju. Vetë sa thatë folim zëshëm. Ne flasim zëshëm, kështu që tani për tani, mendoj që Aleanca ka dhënë performansë si në opozit, besoj që duhet të aprovojnë edhe vetë. Të aprovojnë edhe vetë. Cilë është rreziku nëse nuk shkën vetë? Se dhe kjo është pytje tjetër pasuse. Nëse veç për e folni dhe keni qëndrim, ku e sheni rrezikun? Po më thoni, kuptoni, në fillim të emision të thatë, jemi në pushtet, mirë është për bëndalime. Me komunikim të mirë dhe transparent me qytetarin, besoj që do t'i bindim qytetarët që thjesht puna që ne e bëjmë, tani nga këndvështrimi tjetër, jo si opozitar, po si pozit, besoj që qytetari si shfrytëzue si fundit do t'a kupton që proceset që ne i kryojmë janë ndryshe nga të gjithë partit tjera dhe do t'na japim besimin. Tani,
Po, shë që po ju shkruin shumë njerës, për që është e në administratove, të lutë në Zotin Fatmir, pyet e ministrin, a mundet me në thonë që avancime administratorëve shqiptar, sepse po punoj me vit edhe mbeti me referent, ose bashkëpunëtor të rinë. Shumë pak kemi udhëheqës sektorësh. Qa do të bëjmë ministri për këtë pjesë? Tani, qka kemi bërë deri tani? Jo më larkë se pardje, bëm një pres konferencë ku prezentova për para qytetarve që provimi për administrator tani më nga i hëna, nga sot është bëhet edhe në gjuhën Shqipe. Dhe këtu kishim probleme realisht shumë të mëdha administratorë shqiptar, pasi që kanë studiuar në gjuhën Shqipe dhe terminologjit që i kanë mësuar në gjuhën Shqipe tani do duhet provimin ta përgadiste në gjuhën Maqedone dhe kishin shumë probleme në nënshrimin e provimit. E tyre të provimit në gjuhën Maqedone. Besoni që ja nga 2015 ekziston agjencia për administrat, tani ma u bërë realitet që provimit të jepet edhe në gjuhën Shqipe. Besoj që kjo form do të ndihmon, pasi që çdo ngritje në karrierë në administratën publike do duhet të nënshtrohesh provimit administrativ. Besoj që kjo është një prej lehtësirave që do ta kenë. E dyta është menaxhimi i mirë apo i keq me institucionet nga ana e drejtorëve apo menaxherëve të institucionit. Ato duhet të bajnë programimin dhe sistematizimin e vendeve të punës në institucion. Gjithashtu me ndryshimet e ligjit, tani kemi bërë një ndryshim këtu brenda. Ligji i vjetër mundësonte çdo muaj të bëhet sistematizimi dhe bëhej shumë keq përdorim nga institucionet. Thonë, në momentin nga politika. Nga menaxherët e institucioneve, ku ato në përputhshmëri me profilin hapnin një vend të ri të punës, ne limituam atë që të bëhet maksimum 2 herë në vit, me atë që zmadhuam deri në 50% të sistematizimin, numrin përqindjen e ndryshimit brenda. Kjo dhe tjetë forma e dytë që do të ndihmon administratorët për ngritje në karierë në administratën publike. E treta është abuzimin që bëhet me sistemin. Ju e dini që balanseri dheri tani, sidomos kohën e fundit, abuzimet me balanserin kanë qenë jashtëzakonisht shumë të mëdhaja. Për sëri me ndryshimin e ligjit, neve e pa mundësuam, kur do të hapë një akauntin e juaj në agjensin për administrat, fushat, ID-ja dhe nacionalitetit, do t'jen fushat që veç njëherë do të mbushen dhe nuk do të mund të editohen. Pra me këte, nëse ju do të hapë një akaunt si shqiptar, aji akaunt do të ngele gjithë kohës si shqiptar. Dhe që mund është edhe nëse nuk je shqiptar? Tani edhe prevencion tjetër bëm, që mos abuzohet me këte pjesë, thjeshtë me ligjin e vjetër, agjensia për administrat hapte mundësit për të nënshtruar provimit, vetëm atër kur ka open call, kur ka hapje për vendet të punës. Tani me ligjin e rrit do të ketë mundësi qytetari jonë, gjdo javë të nështrojt provimit në administratën shtetërore, pra thjesht pa pasur nevoj të sheka për nuk kanë do një vend të lirë të punës. A ma mundë një lutë, a mundë një publikisht me premtu që do të ketë punësime politike? Që ata që, kuptoni, kemi provim gjuhën Shqipe? Po, e pranoj rëndësishëm, për gjithë ata që kanë mësun gjuhën Shqipe, jo në Maqedone. Por praktika të cilën juve e keni shoshit në opozicë është absolutisht dhe tërsisht punësimi, është partijak. Tani pse, kuptoni, e bukur është kjo, po qysh, dikur që e nëmanjë gjithë një avë. Tani, përveç punësimit partijak, e keqja mëj madhë është jo kompatibiliteti me profilin e punës dhe personit të cili punësojt. Dhe kjo është e dëmshme edhe për Shqiptarin edhe për Macedonin, për çdo qytetar në shtetë. Pajtova me juve. Me këte liqë, është e punësimet politike dhe që pak gjosa konja zë në punësu. Do të anashkalojmë, pasi që ligji për administratë publike, tani më parashe edhe formën nga momenti i hapjes së vendit të punës dhe në momentin e punësimit dhe do të jetë shumë transparente. Nuk mund të them 100% që nuk do të abuzohet, pasi që abuzimet janë gjithande në botë edhe. Po mëse të një abuzimin, po është eliminu mundësia, a është eliminu mundësia. Po, mundësia është eliminuar me ligjë. E partive politike që mi punësu veta? Thjesh procedurat ku do tjetë e hapur, do të mendosh dyherë kë punëson në atë vend të punës. Pasi që gjithë shka do tjetë, agjensia për administrat do të ketë nga momenti i parë në web faqen e tyre do tjetë vendi i liri punës. Dhe më thonja, keni bërë matë pështirë jetën partive politike për me punësu dikon se do të njësi ka kriteret. Momenti i dytë do duhet të zgjidhen kriteret top 3 më të mirë, që kanë kaluar më mirë me pik në fazën e trajnimit, në fazën e testimit, i pari për e tyre duhet punësohet dhe këto tre emra do duhet të jenë në web faqe. Pra tani që ka ndodhte me ligjin e vjetër,
ndonjëri që është i 10-ti në listë që ka kaluar. Ai pari. Ai punsohet, ky i pari, i dyti, i treti thjesht nuk punsohet. Thjesht kemi krijuar një sistem i cili besoj që do të rregullon ose le të themi edhe që të jemi edhe më real. Do të kem parti politike më vështirë sepse në kriteret të mëdha. Do të optimizon procesin. Do të optimizon procesin, nga ana tjetër do të vështirëson ato që do të kenë punësime që më thonë që bëjnë keqpërdorim të sistemit. Si për shtatë është kriteri, no? Më thonë do të ketë më pak punësime politike, duke të gjitha kjo duke... Thjesht, edhe po të jetë politike, nëse është ai kompatibil me profilin, thjesht gjithandej në përbot... E kishë punësu si parti politike. Edhe pse keni dedje, keni kritiku punësimet politike. Jo, nuk më tani e devijuat më vetë. Keni me pa emisionin në shpejë dhe keni me pa që qështë të fa. Thjesht procesi i profilit të punësuarit, nëse është kompatibil me vendin e lirë të punës, pavarësisht a është ndonjë partie politike, ai është kompatibil me vendin e punës. Do nuk do të mund të ketë abuzime të tipit sjellën një ekonomist në vend të punës të juristit. Më kuptoj. Është prapë partitë politike do e bëjnë të vetën për numrin e administratës, pyesin zoti ministër, a është zvogluar prej që jeni aty? Dhe sepse po shohim vazhdimisht punësime, folëm bashkërisht për këtë pjesë abuzime që deklarohen te noteri dikush si shqiptar, po nuk është shqiptar, do të apostrofu që mësëm keq kuptuar në aspektin etnik, që është kanë qef këtu në Maqedoni. Çfarë ju thoni njerëzve? Pra, numri në administratën publike... Sa është numri si pasion? Zvoglohet, 128.350. Me gjithatë zvoglohet gjdo vit, pasi që kemi restrikcione ato që pensionohen, pastaj punësime të reja, po kjo nuk është reale. Qka është reale dhe qka duhet të bëhet, edhe ne punojmë në këte pjesë, thjesht në administratën publike duhet të bëhet riorganizimi i organeve shtetërore. Thjesht, ne kemi edhe numër të madh të institucioneve në të cilat kemi funksione, procese që në një institucion fillon e mbaron në institucionin tjetër. Kjo nuk është mirë as për transparencë, as për qytetarin, pasi që ju si qytetar do duhet merrni një dokument në një institucion me të njëjtin të shkoni te i dyti dhe të mbaroni te i treti. Pra çka bëjmë me analizë funksionale të institucioneve, është një projekt evropian i cili është projekt gati 4 vjetë e diçka. Jemi në fazën e fundit, pasi që edhe projekti ishte në fazën e fundit, unë kërkova të shtyhet edhe të zgjatë edhe një muaj e gjysë, për arsye të optimizimit të brenda të proceseve që janë nga fundi. Thjesht nga ai projekt do duhet të del një numër përafërsisht optimal me funksionalitetin që e kanë institucionet. Thjesht ka duhet të bëjë institucionet. Që kanë nevojë institucionet. Do më thonë në bazë të nevojës. Linja e transparencës dhe pipeline-i lidhja institucioneve do duhet të jetë e qartë. Tani ma nuk është e qartë. Thjesht duhet të dihet kush krijon politika, kush i implementon politika dhe kush analizon implementimin e politikave dhe abuzimin mbi to. Në këtë moment neve nuk e kemi të qartë këtë linjë dhe Europa këtu insiston. Thjesht të dihet kush krijon politikë, kush e implementon politikë. Dhe kemi institucionet të cilat do duhet të bashkojnë në një, kemi institucionet të reja të cilat do duhet të kryojnë të ri, po të absorbon këto të vjetrat, që të ketë një shërbim dhe qytetarit të sakt. Juve sot po t'ju pyes si qytetar, në fakt ju nuk jeni mua, po t'më pyes si qytetari Maqedonisë së Veriut, thjesht nuk i dim cili institucion që ka jep, qëfar shërbime, pasi që janë ashtë shumë të jo mirë të optimizuar. E me këtë optimizim që këma përmeni shumë herësonte, 128.000 do zbres numre edhe ma shumë? Po të shikni sot, realisht, si është fotografia pasqyra reale administratës në Maqedoni, ju keni institucionet të cilet kanë munges të staffit. Dhe keni institucionet të cilet kanë shumë staff brenda. E di që është e frekshë me kjo aspekti përgjigjës, po e ullin numrin e administratës, po e nëse ju shumë e pjeshtë. Jo, nuk është e frekshme. Thjesht është proces i cili do të ketë mobilitet horizontal dhe vertikal. Qëka në kuptojmë me atë? Thjesht në fund të ditës, asë një qytetar nuk do të ngel pa punë, se i cili do të punon aty ku e ka vendin. Në qëfar aspekti? Ne kemi dy procese që janë aktive. Procesi i parë është atë që përmenda, optimizime institucioneve nga aty do të kemi analizë funksionale për se cilin institucion, me organogram, tani do të mbrije dhe aty, me organogram që do të dihet në çdo departament sa duhet të jenë të punësuar dhe qëfar profilit duhet të kenë, pastaj duke analizuar organogramin në nivel qytetror, ne do të bëjmë mobilitet horizontal dhe vertikal. Si do të bëjmë atë? Paralelisht punojmë në kryimin e trajnimeve
ku do të jem bashkë edhe me sektorin privat, ku do të bëjmë trajnime për të gjithë të punësuarit që janë të interesuar për këto trajnime, dhe do të jenë trajnime të avansuar. Duke u trajnuar me një dhunti që kërkon tregu, ti vetë si administrator në administratën publike, edhe për rokë më të madhe, edhe për shkak se në fund të ditës, se cili nga ne shkojmë në punë, nëse nuk e kalojnë trajnimin, nëse nuk e shprehin dëshirën për të marrë pjesë, e kuptoni këtë? Besoni që se cili i punësuar u shon në ministrin tonë, thjesht s'ka pasur 10 vite trajnime brenda. Edhe se cili prej atyre është i etur për trajnime të ndryshme. Dhe unë nuk besoj në ndonjë administrator i cili ti ofrosh free of charge trajnim pa para edhe mos ta pranon, besoj që nuk e ka vendin jo veç aty po e atij ose asaj zonje që është në administratë, nëse nuk e kalon me sukses këtë trajnim dhe mbetet aty ku është i rrezikuar vani punës. Shumë e thjeshtë kjo për me kuptuar njerëz. Mobiliteti horizontal dhe vertikal do duhet të jetë i dëshirueshëm edhe do duhet të del vetë nga administratori. Nuk mund unë të vendosi, ju si fatmir do të punoni në institucionin A apo B. Pasi që nuk është e shëndosh, më bestoni që unë nëse, le themi figurativisht, juve ju zvogloj në një institucion dhe bëj numrin optimal ashtë sa ka nevoj institucioni dhe juve shkoni në institucionin tjetër, ju do të bani probleme dhe ati ku dhe shkoni. Nëse kjo institucion i ka 100 punësum dhe kjo tjetër i ka 100, institucion i ri do i ketë 80 në total. Ose 120, prap jesin ose 140, ose 120 njerës që se din ku do si sistem. Jo, nuk gudzon institucione shtetërore. Institucione shtetërore nuk gudzon të kenë qasje të tilë. Përshka se është qasje në një, jo njerëzore, në ndy jo profesional. Juve duhet paralelisht të punoni. Nuk kupton reformën nëse nuk në kupton në ulljën e hargjimeve të taksa parguzë. Reformat në administratë nuk kupton që ti të bësh një plan përfshirës, për administratën publike, dhe të bësh një plan individual për se cilin institucion brenda, pastaj individual për çdo departament dhe për çdo të punësuar brenda. Kjo është qasje e plot, nuk është qasje parciale, veç të themi nga 128.000 do t'i bëjmë 70.000. Dhe për këte pjesën tjetër nuk do të merakosim. Ne si shtetë, duhet kemi edhe ne si ministri, duhet kemi të qartë që ne duhet të investojmë bashkë me sektorin privat, përshkak se tani është edhe momenti shumë i voliqëm për këte pjesë. Ju besoni që edhe në sektorin privat keni shumë institucione që kanë munges të kapaciteteve njërzore. Që duke punuar bashkë me institucionet private, ne do të kryojmë trajnime të tila që do t'i profilizojmë upskilling edhe reskilling të administratës publike, që të mund ato të kalojnë pastaj me aftësi të tjera, ekstra. E aftësi që janë në përputhshmërime nevojat e sektorit privat. A e depolitizon administratën? Kjo që thoni sonë të teknikë. Definitivisht është hap shumë i shëndosh për depolitizim të administratës. Ama është hap i shëndosh që nuk thotë që ju nuk për thoni, po, jo, ose shkona ndej. Hap po, e kuptoj një hap i vogël për njerëzime, një hap... Si inxhenier që jam dhe duhet kemë qasje reale dhe unë kështu isho proceset. Apo, stollet për numra, ma realisht dhe me numra, kërkur shumë në shpjetë ndryshe. Nuk mund t'ju them sot që ndigjo kjo është hapi 100% që do bënë depolitizimin, pasi që në fund të ditës politizimi dhe depolitizimi bëhet nga politikanët dhe nga politika, kështu që në fund të ditës duhet kemi edhe dëshirë për depolitizim të ndonjë proces. Keni dëshirë? Unë personalisht kam shumë dëshirë, pasi që unë për herë të parë jam në administratë publike, asë nuk kam punuar. Se keni rrugën e parë? Unë habitem që administrata publike ka qëndruar asë shumë pa trajnime, pa mobilitet brenda dhe pa një energji të cilën duhet të kemi. Dhe besoni që në Ministrinë për Shoqëri Informatike dhe Administratë kam arritur që këte frymë të energjisë brenda të mbjedhin. I keni motivu edhe pa ja urritë rroga 30% si kolegu juaj, Fatmir Besimi. Tonë punojmë në fund të ditës rroga shumë e rëndësishme, por gjithsesi është i rëndësishme edhe ai ekosistem ku punon dhe me qka meresh. Ministria jonë është shumë inovative dhe ka shumë projekte që lëvizin shumë jashtë kolegët edhe besoj që janë të motivuar edhe në atë pjesë. Shikus tonë dhe tuaj po pysin që ndodhe me grafën etnike me letër njëftimin, a mund të ishtë ajo zgjidhja për ndalim të keshpëdorimit të përkatsis etnike kërë shonë pa keshkuptim një zoran që aplikon se Fatmir ose se... Tani, unë besoj që zgjidhje është kjo që ne e bëjmë me liqë, ju që të punsoheni në administratën shtetërori, jeni të obliguar të keni një profil i hapur në agjensin për administratë.
Dhe tani, duke hapur këtë profil edhe duke notuar nacionalitetin e juaj, ky do t'ju ngel gjithë jetës, kështu që besoj që është një hap shumë i mirë për të parë të paktën, edhe po mundohet dikush të abuzon më vonë, ne si Ministri për Shoqëri Informatike dhe Administratë do të kemi pasqyrë reale. Tani edhe këtë kemi shumë problem. Sot po të më pyetni mua sa kanë abuzuar me balanserin, e kam shumë rënd t'ju a them përgjigjen, pasi që do duhet të merret case by case të shkohet edhe të analizohet. E keni pas sa lajme ka qenë në media? Po, ka pas lajme dhe nga lajmet e kemi kuptuar ne që ka, kishte në Kumanov për shumë 7 Maqedonas që u bën 7 shqiptar dhe u punsuan atje dhe kështu me radhë. Edhe besoj që me këtë qasje ne do të zgjidhim përsëri do të. Ka zgjidhje, nëse dikush është punë ne ndihem për shkak të këtij dhani punë, kështu edhe mbetet tonë jetën. Që po e përdoni anglisht, so be it, ashtu qoftë, ai punën e ka, vendimin e merë. Zotë Jalun, dëgjoni në fund të ditës, koishia 3 ditë gjatë të kry. Është performansa që çdo njeri nga ne e kemi. Thjesht, unë nuk besoj që ju, personalisht ju, ose unë, do të kishim lejuar që të ndrojnë nacionalitetin për një vend punës. Për shkak se gjithë jetës do të kisha qenë ofenduar që të jem dikush tjetër ai që s'jam. Ose edhe më keq, unë më dhimbsen drejtorët dhe menaxherët e atyre institucioneve që kanë të punësuar pa dinjitet dhe moral të cilët ndrojnë nacionalitetin e tyre për një vend punës. Thjesht kjo flet shumë ata vetë ju thonë aplikoni. Flet shumë për profilin e të punësuar. Në punësuarve të cilën taksat tona dhe tuajat po e bëjnë këto që është mundur që të rrinë ata aty. Kusti Minister, e dëgjuam sot shefin e opozitës i cili pikërisht për këtë pjesë të fukarallakut folin. Dhe pretendon kështu deri në fund, po thëmë pretendon, se sa rrita me vërtetu është e sakta për jo, që deri në fund vitit çdo i treti qytetar në Maqedoni, ose 600.000 qytetar, do të jetojnë vetëm 60 denar në ditë që vjen 1 euro në ditë. Është e sakta kjo dhonë? Thjesht, atër, ja, pyetje për opozitën. Çka kanë bërë deri tani, opozita që të jetë ndryshë? Për shkak se është shumë lehtë, unë thash, ne kemi qenë parti opozitare që kemi folur dhe sot jemi parti në pushtet në të cilën implementojmë atë që deri dje kemi thënë. Thjesht pjesa e ekonomisë edhe zhvillimi ekonomik në një shtet nuk bëhet sot për nesër. Thjesht është proces afatgjatë që duhet planifikohet edhe duhet kesh strategji. Maqedonia e Veriut, si çdo shtet në këtë periudhë, thjesht ka kriza edhe ekonomike, përveç krizave të tjera. Inflacioni. Kështu që besoj që kolegët ministrë në sektorët të cilët lidhen direkt me ekonominë, besoj që edhe e di që punojnë në këtë drejtim, që të bajnë të pamundurën që të mund të anashkalojnë krizat të ndryshme ekonomike në të ardhmen. Unë nuk jam shumë i thirrur pasi që nuk e njoh shumë pjesën ekonomike dhe këtu... Më interes kemi. Interes jashtëzakonisht të madh kemi dhe si cilin nga ne mundohemi në këndvështrimet tona të ndihmojmë në proces, të lehtësohet procesi i cili do të krijon mirëqenje më të mirë për qytetarin. Po. Kjo qeveri të cilin e njohë pjesë, cilin plan ekonomik është tu e zbatu? Si antari qeverisë, cilin plan, cilit vit? A është plani i qeverisë, Gruevskit, të cilin ka vazhdojnë, apo ka një plan të vetin, ku përqëndrohet? Kemi planifikimin bugjetor të institucioneve, në përputhshmëri me agendën e institucioneve dhe planit të cilin. Ato e shpenzimet e pareve. Ato e është pare që shpenzon, jo që është mirë. Në përputhshmëri me aktiviteti, nuk janë veç pagat, janë aty edhe projektet në të cilat me qka qeveria dhe institucione qeveritare, ministrit, tani shkojnë për para, edhe se cili për atyre projekteve në mënyrë direkte apo indirekte ka impact në shoqëri. Për shembull, në Ministrinë për Shoqëri Informatike dhe Administrat, digitalizimi nuk është vetëm impact për digitalizimin e proceseve, por është edhe impact ekonomik. Më mos tani fushë unë apo pyes plani i kësaj qeverie për të ju informoj deri në fund sa është i rëndësishëm çdo hap në qeveri. Pra digitalizimi është vërtetuar që 12 deri në 15% ka impact pozitiv në ekonomi. Thjesh, edhe proceset tjera në ministri tjera besoj që kanë impact indirekt në ekonomi. Pra plani zhvillimit ekonomik të shtetit bëhet plan 4 vjeçar, në cilën qeveria i ka pasur dhe tani është në fazën e fundit, dhe pastaj në bazë të planit 4 vjeçar, implementimi bëhet në slote kohore 1 vjeçare, që pastaj ti projekton dhe realizon aktivitetet 1 vjeçare. Ju kujtohet edhe juve dhe mund opinionet, në kohën kur ishte zotri Gruevski,
kryeministër, ishin gjithmonë opozita e zonën Zajër në atë kohë, ishte që këta po i çojnë parët në subvencione për fermerët fiktiv të cilët s'kanë ekzistuar. Frik një ditë e tha, së dia tha zotri Kovačevskia, prezidenti, nuk e di cili e tha. Kërë këndi e spektor punë. Ta shkjo qeveri, për çak më majtë manë? Tani... Qa ka bo kjo qeveri? Unë nuk flasë... Plan ekonomik, qka e din juve si... Unë nuk flasë qka kemi bërë neve për 7 muaj. Jo, juve, na. Pasi që... Po qka keni mësu ju nga kolegët tuaj në qeveri, jam... cilë plan i ju, i tyre? Besoj që më keni thiru të flasë për ministri, për qështë informatike dhe administrat, dhe për procesit. Ne që ka bëjmë në Ministrin për Shoqëri Informatike dhe Administrat, bëjmë një sistem, ja tash do t'ju them, një aplikacion, i cili do të dihet çdo qytetar, ju përmendët edhe fermerët, sa subvencione ka marur, a ka marur një herë apo më shumë se sa një herë, edhe do të kemi në kohë reale, dhe do t'a bëjmë transparente momentin e subvencioneve, jo veç për fermere, për të gjithë, këtu kemi edhe subvencionet që lidhen me sektorin privat, me kompanit e vogla dhe të mesme. Që në këndvërshimin tonë dhe në portfolion që unë e kam si Ministrë për Shoqëri Informatike dhe Administrat, do të mundohem që logari dhënja dhe transparencën ta ngrisim në nivel, ta rrisim dhe ta qëmë në nivel tjetër. Kështu që besoj që do tjetë edhe është bolë, që të mundeni të shihni në kohë reale ku shpenzojnë paratë e qytetarëve, po jo veç kaq, në bazë të dhënave që do të shihen aty dhe analizave që do të bëhen, do të krijojnë politika, se nuk besojnë në krijimin e politikave ad hoc. Thjesht politika do të krijohet në bazë të dhënave që i ke përpara. Dhe unë insistoj dhe në ministrin ton tani jemi ka disa aktivitete brenda, disa softere të ndryshme, në të cilën në ministri do të japim një impakt që do të transparenca do të ngritet më lartë. Thjeshtë nuk jam portparoli qeverisë që të flasë në emër të qeverisë, thjeshtë flasë në emër të... Publikisht nëse më ka kuptu dikosh ashtu, nuk ashtu, nuk e mendova që një portparol, po si dëgjova duke thonë qeveria jonë, s'ko këtu me portparol. Jo, qeveria është e jonë, unë jam antari qeverisë dhe unë nuk e mohoj që qeveria është e jonë. Qeveria, e tani, kjo qeveria juaj... Nëse dëshironi ta dëgjoni këte, qeveria është e jonë. Kjo qeveria juaj, planin e sa ekonomik, a e ka ad hoc a jo? Këte periudhë, unë thashtë që ne jemi nga marsi në qeveri. A e ka? Po, tani, unë nuk mund të japë një përgjigje që thjesht duhet një analit. Në mars, ti shkon në ministri me një plan dhe me një bugjet i cili është i votuar, dhe aktivitetet që tani qeveria i bën janë në përputhshmëri me projektin, do në me planin 4-vjeçar të qeveris. Në mars, a përmendet mars, 23 tetori me nderuar i zotri ministri. Po, 23 tetor, pyta për shtypjen tuaj, për gjithë këtë kohë, keni që shteti jonë, bashkë me juve dhe mu përshkon në ad hoc plan, aty për aty shumë, që nuk në vete përmban qka. Dëgjoni, nuk është asë qasje normale që të mendosh që një ministri dhe një qeveri të kryon ad hoc plane sot për sot. Po përës, ju thatë, është mëse keqë nëse veprojmë ad hoc. Edhe do të kështë gjenë shumë keqë, po të vepronim ato. Unë nuk besoj që ka ndo një digasteri cili sot për sot kryon politika. Thjeshtë është edhe pa mundur, besoni, që ju në aspekt ligjor ne kemi, ne tani e kemi planifikuar aktivitetet dhe bugjetin për 2024. Kështë që në 2024 nuk mund të kryosh diçka ato, pasi që i ke planifikuar më herët. Dhe besoj që këto plane edhe më herët kanë qenë në përputhshmëri me aktivitetet që ka pasur. Për kundër asaj që juve jeni përfshirë në qeveri në fund të mandatit të saj, këtë përbërje, këta partner të koalicionin nga 2016 e këte, e kemi pa, po sa që reshë lësë dëmëja që ishte me zëshme, me atë numratorën e famshme, që se pa të asë ju, asë unë, asë kërkush, që a i fantom numratorë që së bëhë kur për shpenzime, për parët vjetën, a për parë se pavë kur, edhe dëgjënim me shumë vëmendje që është në, sa që u kriju tendenca ne, po bankrutojmë si shtetë, se po marim shumë pare bërgjë, ta është jemi edhe ma bërgjë, se sa që ishëm 2016. Pra ndaj edhe lidhë pytja, ku, që është pëjtësim ne për pana me këtë përbërë, që është keni pa juve, pra ndaj, po është pjegoj pëse pyta. Kjo është që me kuptua dhe unë dhe ju, po për atë shka këthem, se cilin... Në është aso mirë me thonë atë hok, po qka, nuk mund të ndjekisht gjithë shka dhe nuk mund të ditë gjithë shka, se cilin nga në edhe qasje profesionale që ta bësh punën që ti e aty për ta bërë dhe ti apish logari dhënje për atë shka e punon. Tani, nga opozita, janë shumë aktiv njerëzit sonte, i qmoj shumë për këtë pjesë tonë. Kastriot Regjepi e tha para pak orve se opozita duhet të sankcionë një veprim të kryeprokurorit Joveski dhe të shkarkoj
atë me që është nisma në kuvend, sepse ai shkaktoi dhimbje të paimagjinueshme familjeve të viktimave të djegura në spitalin modular në Tetovë, për cilin ju si Aleancë dhe unë kemi folur jashtëzakonisht shumë për respekt se flasim në një konvështim shumë njerëzor, se menzi e thash. Kjo është për juve çka? Thjesht ndodhi më duket përpara një viti ndodhi tragjedia apo një vjet diçka. Po, nuk jam besoj që një vjet e gjysmë minimum duhet të ke. Thjesht do të kthehem përsëri në për shkak se secili njeri niset nga vetja. Thjesht më duket e palogjikshme 3 javë përpara se i zotriu që e përmendën të shkon në Jovevski do duhet të shkon në pension. Neve tash të përfolet si gjyqtar i kushtetuese, themën lakueshëm. Thjesht unë nuk e njoh kush është, po e di që ka bërë keq përdorime, kam dëgjuar. Ku janë zotrit përpara një vit e gjys 2 kur ne si opozitar ngrinim zërin të bashkohen me neve dhe të kërkojmë edhe Jovevski të shkon atje ku duhet të shkon edhe të tjerët. Thjesht kjo qasje e krimit të politikave ditore nuk është e shëndosh as për neve si shqiptar, por as populli. A më tani ma shpjegoni, në fund të ditës po thoni, e din që... Jo, kësaj nisme? Unë për krajt çdo nisme, po unë them që është... Ta shini kontradiktor. Po thoni edhe politik ditore edhe për krajt. Ky proces, edhe në aspekt administrativ, do të zgjas 2-3 javë. Okay. Edhe do të del puna që ose do të mrim një ditë përpara se të pensionohet ose 5 ditë përpara se pasi që është pensionuar. Domethënë kështu si akt, s'po e sheni të nevojshëm me votu. Jo, energjinë që duhet ta harxojmë neve është energji për reale për të bërë një proces pozitiv për qytetarin. Thjesht lojat politike të tipit do të luajmë dhe do të ngrejmë zërin për diçka i cili proces do të përfundon edhe natyrisht, pa e bustuar, pa e shkarkuar hiç. Më duket një energji e cila, nuk di, unë në aspekt juridik nuk e di a ka ndonjë benefit shteti nësaj shkarkohet ose jo, po të ketë ndonjë benefit është pozitiv edhe kësha për kra, nëse s'ka ndonjë benefit, besoj që energjinë opozitës... Apo si një interesu me marrë vesh? Dë duhet, besoni që kemi shumë obligime dhe shumë punë, të gjitha këto që i përmenda ne punojmë edhe... Ama dhune di, Jovevski, sa erë është përdorë nga opozita, dhe këto e di, po. Është vërtet, ne kemi edhe departamentin e drejtësisë. Me thatë dhe vetë, ti shkon para një vjetë e gjysë, shumë me dasha mirësi, tash jemi në qeveri, Jo, nuk thash tash jemi në qeveri. Po nuk e thash, po ç'është po thoni? Jo, s'është ashtu. Po thoni nuk e votoni? Në fakt, e votoni nëse ka vërtet shteti ndaj benefit taksa paguar. Jo, shteti, don qytetari në fund dhe nëse le të themi do ti vishet atij që gjithë jetës le të themi të nxihet profili i një prokurori që të jetë shembull i keq që mos bëhet keq përdorim për prokurorët e tjerë, sot e kishin votuar Nesi Alanc dhe sot do të kishin marr unë personalisht do të kishin marr. E votoni se votoni. Unë nuk kemi analizuar këtë proces, unë thjesht nuk kam shumë informata. Thjesht, po të jetë proces i cili do të mrinë në qeveri, unë besoj që duhet votohet. Pambarësisht që... Për pësë kështu, sepse ju thashtë e këneve ne flasim zëshëm, pambarësisht që nuk e di sa do të jetë, sa është proces i cili do të jetë, dhe themi një... Zotri Minister, nga koha juaj në opozit, për fatë të keqë kemi pasë shumë gjarje të randa përveç rastit me spitalin modulare, kemi pasë edhe tragedin në Las Korç, kemi pasë edhe tragedin në autobus tjetër, në Bulgari, ku 40 plus njerëz nga 2021 humbën jetën, dhe të cilat u thanë që është bë për XY arsye që gjithmonë lidhen me partitë politike në pushtet. Tash sot, kur i kthehen asaj kohës, keni vepru drejt, apo s'ka shumë ingerenca qeveria që edhe këto mi u lidhë ose mi u mbesh asaj? Dëgjoni, ne në sistemin e drejtësisë edhe pjesën e gjykatave dhe prokurorëve definitivisht kemi shumë probleme. Si shtet, këto janë procese në të cilët ne duhet një ditë përpara të ballafaqohemi. Besoj që kolegu Loga është në rrugë të mirë për të përmirësuar gjendjen në këtë pjesë.
pa ndryshuar gjendjen atje, realisht ne mund të flasim tan ditën, unë si ministër për shoqëri informatike dhe administrat, s'kam ndonjë ingerencë personalisht. Amë qëndrimi juaj publik dhe politik është shumë i rëndësishëm për mua, po ndryshe çu kështu. Por atë shkak kolegu Lloga punon 24 orë që të bën ndryshime atje dhe besoj që për shumë shpejt ju do të shikni këto ndryshime, me çka si të tilla do të japin edhe feedback pozitiv, jo vetëm këtyre rasteve, po shumë rastet e tjera me vite me radh që bëhen abuzime të ndryshme dhe keqpërdorime nga këto institucion. Në këtë mes janë dy tema. Ndryshime për i kodit penal. Erdhi pi qeveria, po nuk e bëre ministri Lloga, e bëri Zavancia. Thjeshtas nuk u votua nga kolegët tonë që janë në parlament. Pse, kur thoni që duhet më ndryshu sistemi, se për kra ndryshimin e kodit penal. Tani, një pjesë e kodit penal, përsëri si laik do flasë, informaticien, dhe të ju i ne politikanë. Thuan që është në përputhshmëri me direktivat europiane. Me Gjermane, me gjithçka. Gjithçka që është në përputhshmëri me direktivat europiane, neve duam apo s'duam, duhet i kemi si benchmark. Edhe ti në fund të ditës, synime, që ti jesh kompatibil me legjislacionin europian, ti detyrimisht duhet të bësh ndryshime në format të ndryshme, në ligje të ndryshme. Ndonjëherë ato janë të dhimbshme, ndonjëherë duken të palogjikshme, për shkak të mindsetit të logjikës që ne e shohim dhe e kapim, po gjithsesi nuk mund t'i largohemi. Unë s'kam shumë informata për ligjin, e di që ligji është kritikuar nga një pjesë dhe nga ana tjetër është mbrojtur nga pjesa tjetër. Kështu që thjesht atë që keni dëgjuar gjetrimin e lëndëve, eliminimin e lëndëve për njerëzit të cilët janë apostrofuar si më të korruptuarit në shtet, si njerëz që janë apostrofuar si më të dëmshëm për shtetin. Thonë kjo shumicë e boni. Dinjë në fund të ditës. Po kuptoni, edhe për t'u abokuarum edhe vëmëruaj shtatë. Se cilë do duhet të jep përgjegjësi për punën që e bën dhe abuzimet që e bën në shtet. Po ligji për amnesti tani, që po na përmend kolegu juaj dhe i nderuar ministri Lloga. Dgjoni, ai është shumë human. Ai ligj është shumë human për dy arsye. Po, kuptoni nga ndryshimet në kodin penal, të cilat ja lirun një pjesë të barrës dhe të ndjekjes kohore dhe afateve që edhe unë si laik, ish zyrtarëve shtetëror që kanë abuzuar me detyrën e vet, po dalin në ligjin për amnesti. Dgjoni, ligji për amnesti është shumë human edhe është shumë njerëzor. Për dy arsye. Arsyeja e parë është numri i të burgosurve tani është i mbipopulluar, por mos harroni edhe diçka tjetër. Mos harroni edhe diçka tjetër. Nuk e di informatën e dytë, a e dini apo jo. 2000 diçka, të cilët tani kanë aktiv, do duhet të jenë në burg, ato janë në përshtëpia për shkak se s'ka hapësirë për ato që të kalojnë atje. 2000 persona të cilët do të me la burgun që thojmë neve shkurtësisht. 2000. Donë, pse themi është shumë human? Është shumë human në dy këndvështrime. Në një, këto që janë veç në burg dhe që janë nga fundi, thjesht burgu është një proces i cili ti bën reformatimin e qytetarit që nesë të jetë kompatibil me ligjet, të din të ndjek ligjet, të jetë i zoti i shtëpisë dhe i procesit. Ajo ofrojnë që të burgjet në Macedoni këto pjesa? Thjesht nuk e di ajo ofrojnë, për qëllimi është ky i burgjet. Po, e qëllimi, po, pajton. Forma e dytë është, riziku i dytë dhe human pse është ky ligj, është për shkak se 2000 diçka të cilët nuk e din për çfarë arsye është duhet të shkojnë në burg, ato ende janë jashtë. Thonë, për familjet tona dhe fëmijët tonë janë të rrezikshëm ndoshta. Ndoshta ndonjëri nga ato është në profil i cili mund vazhdon të dëmton shoqërinë apo rrethin në të cilën jeton. Për atë shkak them që ky ligj është shumë human dhe duhet sa më shpejt të sillet me qëllim që çfarë mund të më na thonë? Më fal? Kënd e amnistën, cilat vepra penale. Unë s'kam shumë informata, që ju them të drejtën, pasi që ligji ende është. Thellëma përmendë që do kemi edhe për raste të tjera të cilat janë politizuar, janë manipuluar, e thatë. Po, po. Kemë pa ku shkon në shtëpi. Tani për çka keni fjalën? Po. Thjesht sepse ato pa pas informata për amnisti kur më pyetë për ligjin, është bërë një analizë, kolegu e ka prezantuar atë edhe në qeveri, është bërë një analizë për profilet në cilët do të hyjnë në këtë ligj për të amnistuar. Më duket janë ato tash nuk dua të keq përdori pasi që nuk kam informata shumë. Besoj që kolegu Lloga po ta thritni do t'ju informoj më shumë. Dashamirësi që takoni, po ju kanë patat mend. Besoj që janë ato raste shumë të lehta, këtu nuk hyn raste për shembull me abuzime që janë bë të ndryshme, si abuzime në nivel të shtetit, abuzime në familje, vrasje, e di që këto nuk hynë në këtë pjesë, nuk përfshihen. Besoj që janë këto rastet e lehta. Megjithatë, po s'po di çka janë të lehta, s'po e di. S'po e di çka janë të lehta. Çka dëshët më thon më herë kur thatë që
Do ishte në raste që në abuzu, do ishte në fund që do japë në rezultate. Me të cilat është abuzu në politizu, manipulu, e thatë ma herët. Po? E pra ndaj u alidha me gjytësorin në fund të emisionit. Për me kuptu, a keni do një rast abuzim, specifik? Jo, gjdo abuzim... Përmen, se po vje marë tonë kun jo, emisionit, përmen e njështë të më burg hala. I proceset në të cilat do duhet të bajnë, duhet jenë të shëndosha që se i cili të... ato që kanë abuzuar ta kenë vendin atje ku duhet ta kenë vendin, dhe ato që s'kanë abuzuar të kthehen në shtëpi aty ku duhet të kthehen. Kjo ishte logjika pse vao. Okej. Okay. Keni porexhia, po shoh që e kalojmë para së mbyllë. Edhe pse po, në inxhinier par excellence në fushën e juaj. Juve mendoni që ka të burgosun pa fajshëm shqiptar ose në rastet më tumë në burg? Po, mendoj që ka. Po, ajo po. Kush prej jush në alianc për shqiptarët është duke punu shumë, ose pak, ose ka rezultate për ata njerëz të cilët i kini përmendur ju, dhunë edhe po vjen marrë sa të një përmend. Tani, besoj që në çdo parti politike, struktura e brendshme e partisë është e organizuar në klaster, në departamente. Okay. Ne kemi departamentin që meret janë juristë të Mirfield, kemi edhe ekspertë që janë edhe jashtë shtetit që ndikmojnë. Okay. Në distancë, edhe ato kam bërë analiza jashtëzakonisht shumë të mira, që dyherë për para një periude kam bërë dhe prezentime, besoj që ato kanë një pasqyrë të qartë, e ju, se që kanë ndodhen me... Për cilat rastë është fjala? Po, tani, s'kam do një emër konkret, po e di që ka dhe raste të cilët nuk meritojnë të jenë aty ku janë në burg. Zonë e zotri, ishem bashkë me ministrin Azer Alion, hyrëm gjëre gjatë pushtetit tonë, për të kuptu se ku jemi, do me falenderoj shumë për sinceritetin e ti. Falenderit shumë për kohën. Mirë se ishit në Klik Plus. Respekt shumë të madhë, zotri ministre. Tani ju kam të gjirum dhe shof konsistencën tuaj, dhe të armën gjithmonë me njëtën më të mirë që për t'ju pa që mirë file, si kur jo, si kur neve kemi me që u derin fund dhe hakun mja u këthy, njëzve që ju besojnë, na besojnë. Shpesoj që pra, të takojmë për sërire, do të vazhdojmë. Me shumë dashamirësi shpresoj që do të jetë ashtu. Falënderoj shumë zotë ministrin. Zonë zotëri, shihem jetë fanashme. Falënderoj shumë për gjithë ata që keni shkruar. Çmoj shumë. Natë të mirë. Falënderoj shumë zotë ministër. Thank you.